Drejtoria e përgjithshme e Policisë së Shtetit në bashkëpunim me Drejtorinë Vendore të Policisë së Tiranë kanë marrë të gjitha masat për garantimin e protestës së opozitës që do jetë nesër në orën 18:00. Drejtoria Vendore e Policisë ka definuar tani përformimisht planin dhe janë marrë gjitha masat e duhura të nevojshme për garantimin dhe sigurinë e gjithë institucioneve, të qytetarëve, por edhe të protestuesve të gjatë tubimit të nesërme. E kuptoj, kur thoni keni marrë masat për garantimin e institucioneve, po sigurisht edhe sigurisë së qytetarëve. Çfarë keni parasysh? Ne kemi dëgjuar, sigurisht jo të konfirmuar, që nesër protestuesit mund të sulmojnë institucionet, mund të sulmojnë base edhe biznese private. Domethënë, në ç'kuptimi keni marrë masat? Keni rrethuar institucionet me forca sigurie, me forcat e rendit? Tani, si që ju jeni ndjeni, policia e ka eksperiencën e duhur dhe profesionale për të përballuar protesta që ne i kemi kaluar edhe në protestat e tjera. Ne shpresojmë dhe besojmë që nesër nuk do të ketë dhunë ndaj institucioneve dhe ndaj punojës e policisë, por në qovë se do ketë dhunë, ne normalisht do zbatojmë ligjin për të mbrojtë institucionet, do reagojmë në mënyrë proporcionale ndaj dhunës çfarë do lloj institucioni apo kujt do punoj si polici që rrezikohet jeta, ne do bëjmë të gjitha përpjekjet për të zbatuar në përpikmëri ligjin në mënyrë proporcionale. E kuptoj, edhe do të mundohem të kuptoj në reshta edhe në përmjet terminologjisë proporcionale, që do të thotë në qofë se do të ketë dhunë, ju proporcionalisht do të mundoheni të zbatoni ligjin me atë të qfarë do të shikni hapas hapi ditën e nesërme. Po në base kuptojmë pak më shumë për masat që do të marri protesta nga masat që ju keni marrë. Sa uniforma blu, sa policë do të angazhohen nesër për të garantuar rendin dhe sigurinë? Për nesër janë planifikuar aq forca sa në gjitha protestat e tjera që janë kaq masive për të përballuar çfarë do lloj situate të papritur që mund ndodhi nesër gjatë tubimit. E kuptoj, është e vështirë të japim një shifër? Po tani pak a shumë ne ato policia e shtetit me të njëjtat forca, me të njëjtat kapacitete e i ka përballuar protestet, dhe më thënë, ne me të njëjtët forca jemi, nuk është se kemi marrë forca... E kuptoj, po, publiku ose ne të paktën kemi nevoj për i freskimer pasere. Kur thua të njëjtët forca, ke parasysh një numër sa? 1.000, 1.500, më shumë se kaq, më pak se kaq? Rreth kësaj që thatë ju. Okej. Me diku tek 1.000-1.500 forca sigurie. Ndërko, ju më thatë që besoni dhe shpresoni që nuk do tjetë një protest e dhunshme, po në çdo rast i keni marrë masat. Që do të thotë, ka gjasa që ne të shohim nesër edhe pastrim të hapsirave me uj, me makina që edhin uj, apo nuk e di me gaz lotësielës, keni arritur deri këtu në masat e marra për çdo skenar të mundshëm? Unë jo pa qëllim e thashë dhe më para që uroj dhe shpresojmë mos shkojmë deri në këto momente, por në qoftë se do ketë hedhë të lënë pirotehnikeve, hedhë të molotove në drejtim të punojës së policisë, normalisht që hap pas hapi në mënyrë proporcionale, policia do reagoj, por garantojmë që çdo gjë do jetë ligjore. E kuptoj, ju do të mundoheni zbatoni ligjin në mënyrë proporcionale, siç më thatë pak për para. Nga ana tjetër, zoti Vathi, sigurisht që kjo është një punë e përditshme e juaja, ju jeni mësuar me këtë pjesë. Çfarë meraku keni më shumë në situata të tilla, kur paralajmërohen protesta të tilla? Cili është meraku juaj më i madh? Mos digjen, mos dëmtohen institucionet, mos dëmtohen institucionet private dhe ato shtetërore, apo sigurinë e njerëzve që mund të jenë aty kalimtar të rastësishëm? Apo sigurinë e forcave të rendit që do të përballen me protestuesit?
Me raguar që gjej rastin që t'i bëj thirrje qytetarëve të Tiranës që në orarin e protestës të mundohen që mos të lëvizin me mjetet, duke qenë që mund të ketë edhe raste që të bllokimit të rrugëve apo të kryqëzimeve. Por unë edhe një herë thash garantoj që janë marrë gjitha masat për të ruajtur jetën dhe pasurinë e qytetarëve të Tiranës. E kuptoj. Nga ana tjetër, Partia Demokratike, që do të organizojë dhe që ka lajmëruar protestën për nesër, e ka marrë një leje zyrtare, besoj, në institucionet e rendit në Shqipëri. Po, kanë bërë një kërkesë, kanë bërë një njoftim për tubimin e nesërm dhe normalisht ne i kemi kthyer në bazë ligjit 8773 kemi kthyer përgjigjen konform rregullit dhe afateve. E kuptoj. Do të thënë leja që ata kanë kërkuar është, do të thënë ka një hapësirë të përcaktuar, një orar të përcaktuar që normalisht ka marrë edhe përgjigjen tuaj dhe konfirmimin siç më thatë. Bazë të ligjit të njoftimit normalisht që ka ca pika që ka dhe orarin e fillimit dhe të përfundimit. Dhe fillon në orën 18 dhe mbaron, do të thënë kanë kërkuar leje deri për në çfarë ore të protestojnë? Deri në orën 22:00. Deri në orën 22:00 kanë kërkuar leje për një zonë të caktuar në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ka një perimetër të përcaktuar në Po patjetër në bulevardin Dëshmorët e Kombit para kryeministrisë. Do jetë, po themi, vendi i protestës. Ata kanë kërkuar leje proteste për këtë zonë. Por në zonat e tjera, në qofë se do të blokohen zonat e tjera si pas skenareve të mundshëm të opozitës në protestën nesër, dhe që janë jashtë kësaj leje, zoti Vati, si do të vetëprohet? Për grumbullime jashtë këti teritori, dhe sigurisht jashtë këti orari. Normalisht që edhe në qoftë se do ketë jashtë orarit, unë u shpreh edhe më lartë që ne do të negocojmë, punojësit e policisë do ruajnë qetësinë, do hap pas hapin varësisht situatës, çdo gjë do normalizohet. E kuptoj, për t'ju shërbyer qytetarëve dhe duke u kthyer tek një fjali e më pashme juaja, mirë do t'ishte mos qarkullonin me automjete në ato orare, si që thatë ju nga ora 18 deri në orën 22, akset kryesore, ku mirë do t'ishte të mos kishte qarkullim, sepse mund t'jenë të blokuara. Ne kemi përgatitur një hartë nga informacioni para prak që është përndar në media këto ditë, me që kemi rastin t'ju kemi drejt për drejt, ta saktësojmë atë. Cila do t'jenë akset e blokuara në kryeqytet? E blokuara në kryeqytet do jenë Ju dëgjoj. Do jenë pak a shumë, me ke përshysh Ju dëgjoj. Kryqëzimet të librit universitar, Sheshi Wilson, kryqëzimi tek 21-shi, kryqëzimi tek Nonkaçet, kryqëzimi tek rruga e Elbasanit, këto do jenë, domethënë, kryqëzimet që janë gjithë kryqëzimet që janë, po themi, brenda dinamikës, ose janë gjitha rrugët që të qojnë për tek bulevardin Dëshmorët e Kombit. Do me dhëmë paka shumë e gjithë qëndra apo pjesa e brëndshme e zemrës kryeqytetit. Të gjitha kryeqëzimet edhe rrugët që të qojnë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Qytetarët duhet të qarkullojnë ndërko në rrugë periferike. Në rrugë periferike ose ke përshysh normalisht që do merret masa për çfarë do lloj për lëvizjen ambulancave dhe gjithë do jenë rrugët alternative për të qarkulluar. E kuptoj që do thotë në këto kryqëzime zoti Vathi ju do të keni forca sigurie për çdo lloj situate ku do duhet të kalojnë qytetarë për urgjenca apo për çfarë do lloj rrethane tjetër të jashtëzakonshme. Paka shumë, do më thonë, edhe ne do kemi, do më thonë, edhe pa tjetër që do kemi edhe forësa policia dhe të kryqëzime. E kuptoj, ndërko në dëgjime e sipër, sigurisht burimet pa konfirmuara, do të mundohemi të saktësojmë me informacionet nga selja e Partisë Demokratike, në qofë sa ata do të arrinë të na konfirmojnë diçka, është folur edhe për blokime apo për skenaret mundshme të blokimit të rrugës aeroportit që të fut në kryeqytet. Keni ju një informacion të tillë për këtë dhe gjithsesi keni marrë masa
për të mos pasur blokime të qytetarëve që vinë nga Rinasi apo që shkojnë drejt aeroportit? Këtë informacion nuk e kam të konfirmuar, por gjithsesi ne nëse ashtu edhe atje do kemi do marrim masa do ketë patjetër forca të policisë. Okej, e kuptoj. Falenderoj. I qet, zoti Vathi, jeni i qet? Po pa tjetër të një përvoja ka bërë vetën. E kuptoj, për ju kjo është puna radhës edhe nuk keni ankth apo stres, pa mbashti se rendi dhe siguria, gjatë gjithë kohës një njeri në uniforme mban në ankth edhe në stres për të garantuar më të mirën për qytetarët. Unë të falenderoj, pa dashur t'ju marë asë një minutë të tepër të kohë nga puna juaj, duke qënë se është një ditë e angazhuar e sot mja ashtu si çdo tjetër nesërmja, dhe dua ta kaloj me njerë linjën tek Selia e Partisë Demokratike. Faleminderit shumë, zoti Vathi, punë të mbarë. Ne do të vazhdojmë të diskutimin, paka shumë kjo hartë është siç na e shpjegoi edhe zëvendës drejtori i rendit në drejtorinë e policisë së Tiranës. Paka shumë kjo është harta e kryeqytetit dhe gjithë zemra do të jetë bllokuar rreth orës 18, siç e tha edhe zoti Vathi, kryqëzimet kryesore, ajte libri universitar, ajte 21 dhjetori, kryqëzimi tek 9 kaçet, kryqëzimi te rruga e Elbasanit, gjithë zona rreth rrotull Tajvani, bulevardi dëshkëmorë të kombit po ashtu, gjithë kjo zonë do të jetë le të themi e pakalueshme në ato orare. Mirë do të ishte që qytetarët të mund të kishin mundësi ta shmangnin qarkullimin në ato orare në këto zona. Nuk e di, kam një njoftim nga regjia për lidhjen me serinë e Partisë Demokratike. Okej, është Matilda, njaku është bashkë me zotin Noka. Mirëmbrëma, zotin Noka, besoj më dëgjoni.